Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Supa e qepës për së shkura ideale për veshkat, mjekët janë befasuar nga kjo recetë. Qepa është një nga ushimet më të përdorura për mjekime natyrore, për shkak të benefiteve të saj të më dha. është diuretike, antiseptike dhe depuruese është gjithashtu shumë e mirë për shërimin e problemeve në veshkat. Qofshin ato të infekcionit të urinës, gurëve, mbajtës e së lëngjeve e të tjerë. Sot do t'ju tregojmë një diet e përbër nga supa me qep dhe duhet të ndishtni për nëndit e cila do t'ju ndimoj të pastroni veshkat tuaja. Mi po para se ju të provoni këto receta të mjekësis alternative, ne ju sugjërojmë të këshiloni më parë me mjekun tuaj. Te qepa eksistojnë mineralet të panumërta. Me tyre mund të përmëndim kalciumi, bakri, magnezi, kobalti, hekuri, jodi, fosfori, sqyufuri dhe silikoni. Ndër vitamina që përmban janë vitamina ta, B, C dhe E, si përgatitet supa. Për të përgatitur një sup me qep, ju duhet të vloni një qep për një litër uj. Ju gjithashtu mund të shtoni disa copa majdanosi në supën tuaj për t'i dhënë më shumë shije dhe për të ndihmuar veshkat të pastrohen. Si ta përdorni? Supën duhet ta pini me gllënka të vogla në mënyrë që të funksionojë. Gjithashtu në momentin që e pini, duhet të jetë ngrohtë ose në temperaturën e dhomës mund të ishtoni edhe pak lëng limoni. Në fillim të ditës, përpiqeni të pini 2 gota me stomak bosh dhe pastaj prisni rreth 30 minuta për të ngrënë mëngjesin. Gjithashtu mos më pini shumë gjatë darkës sepse për ndryshe do të doni të shkoni në tualet shpesher kur të shtrini për të fjetur. Pastroni të rësisht veshkat me kure naturalet të qepës. Veshkat janë të rëndësishme për nëzirin e toksinave dhe helmeve ushqimore jashtë të organismit. Procesi i pastrimit të organismit është mjaft kompleks dhe ka zanafilën të kveshkat. Për mirësimi i funksioneve të veshkave ka rol vendimtar në shëndetin e të gjithë organismit. Problemi është falveseve të këqia. Veshkat vuajnë dhe nuk punojnë si gjithë duhet duke ndikuar negativisht në cilësin e jetës. Qepa është e pasur me vitamina dhe minerale, të cilat e mbështesin dhe mbrojnë organismi në shumë dimensione. Qepa ka efekt pastrues, shërbes dhe antibiotik dhe ka ndikim diuretik. Të treja këto vlera prekin drejt për drejt shëndetin e veshkës. Për bërstit e qepës kryon një mburoj në veshka dhe e mbrojnë atë nga radikalet e lira. Alicina, një nga përbërsit kryesor të qepës, i je pasaj rolin e një pastruese e efikase për veshkat. Vitamina dhe mineralet e gveshkat e kulibrojnë sasin e lëngjeve në trup dhe të elektroliteve. Qepa përmban vitamina A, B, C dhe E. Ajo është e pasur me minerale si kalqumi, kaliumi, magnezi, sulfuri, fosfori, jodi dhe bakri. Qepa përmban edhe fiber që është e nevojshme për sistemin tretës. Si ta përgatisni, ju duhen 2 litra uj, 2 qep me satare, 3 tufa majdanos dhe lëngu i 3 limonëve. Përgatitja, ngroho një uj në një tëngjere, qëroho një qepë dhe prini në copat të vogla. Hidhni një uj në ngrot në një kabanos të math dhe më pas, hidhni një qepët, shtoni majdanosin dhe lëngu në limonit. Pas 2 orë është kuloni lëngun. Lëngun duhet konsumuar në dozat të baraparta gjatë ditës. Idealja është që të pihet nga një luk gjelle 5 dhe në 6 herë në ditë. Efekti diuretik është i fuqishëm, da i kjo kur mund të përdore 3 herë në jafë dhe në varsit të detoksifikimit që kërkon kjo organ. Rekomendohet që gjatë kurës të shmankrin dyrnat e ngopura dhe sheqerin të cilat të rrisnin toksinat në organizëm. Hani më shumë perime dhe fruta me përmbajtje të lartë ujë. Rekomendohet gjithashtu konsumi i bishtajoreve, kërpudhave dhe peshkut, kurën mund të vazhdojni për 4 javë. Qepa është një nga perimet më të lashta në të gjithë historinë e njërzimit. Përdërimi saj daton plot 3500 vjetë më parë. Për ekspertët, qepa është një ushqimi klasit të parë, dhe jo vetëm për përdorimet në guzhin. Qepa kundur së mundjeve kronike, bashk me shegë dhe qajnë e malje që cilëson si ushqimet më të shëndechme për njërin, qepa rendit e ndër ushqimet superiore, qepa kaftë si parandaluese, por është e dobishme në trajtimin e shumë së mundjeve kronike, si që janë së mundjit koronare, diabeti tipi 2, e të tjerë. Qepa është rëndëstishme edhe kundër së mundive të shkaktuara nga ushqimi dhe mikrobet. Ekspertët thonë se përbërësit e qepës janë të jarëzakonshëm në mbrojtjën e organismit, sistemit imunitar, funksionin e shëntechëm të hormoneve të tjera. Qepa për zemrën Qepa arrin të mbrojt zemrën shumë më mirë se produktet e tjera, Qepa e ullë kolesterolin, pengon forcimin e enëve të gjakut, i bën ato me elastike dhe mirëmban tensionin e gjakut. Qepa kondër diabetit, për fatë të mirë qepa ka aftësin të ullë ndjeshëm, nivelin e sheqerit në gjak duke e bërë një alaate të organismit në betejen kondër diabetit të tipit 2 dhe mbi peshës. Sigurisht që qepa nuk mjafton që ju të keni peshën më të mirë trupore, por ajo ju vjen në ndim nëse konsumoni së paku një në ditë. Falë qepës bëhe dëmi i ndyrnave dhe sheqernave ndaj duke ngrën qep, ju do të mirë nivelin e sheqerit në gjak dhe peshën trupore. Që e parë miku i qelizave të dëmshme, ekspertët kanë rekomanduar një zëri se një riu duhet të konsumoj pa tjetër një qep në ditë. si pas tyre qepa e freskët përmbanë shumë substancat të rëndësishme, Mbrojtëse të përshëndetin. Me gjitha të ata thonë se dhe qepa e gatuar nuk humbet shumë prej aftëstive mbrojtëse. Përfshini qepët në salata, perime, gatime me mish apo peshk. Qepa është një ndërushimet më të përdorura në guzhinën shqiptare, e cila për të indjesisë të djegjes, ju dhuron vlera dhe shëndet. Shumë nga benefitet e qepës vinë nga një antioksidant me vlera anti-inflamatore që quet kërcentin. Një flavonoid i fuqishëm që i dhuron trupit një numër të madhë benefitesh duke mbrotu nga radikalet e lira nga dëmtimi. Qepët janë gjithashtu edhe një nga ushqimet më të mira dhe gjatë regjimeve të dietave strikte. Dimon në problemet kardiovaskulare, Ka shumë probleme kardiovaskulare që mund të përmirësohen duke ngrënë qepë. Një studim të regoj se hormoni i kwercentinës është elbësor në ulin e presionit të gjakut, gjithashtu sulfate që ndodhen të këqepa janë në gjëndit të përmirësoj nivellet e kolesterolit në gjak. Përmirësoj në shëndetin oral, bindis të zakonshme se qepa ju shkakton arom të keqet të gojës, ekspertët u japin një tjetër përgjigje. Për ty pja e qepës, dimon në forcimin e dhëmbëve dhe vret bakteret që këprishin ato, ullë rezikun e prekis nga kanceri. Studimet të shumë të kanë treguar se antioksidantët që përmban qepa mund të ullë rezikun e prekis nga kjo së mundje. Ekspertët rekomandojnë veçanërrisht qepën e përzdir me turmerikun apo shafranin e indistë për një efekt të sikur. Kjo përshkak të vetis që qepa ka në kontrolin dhe ruajtjën e radikaleve të lira në trup. Ka veti anti-inflamatore. Si pas një studimi, qepa duke pasur antioksidant të fuqishëm, dimon edhe në trajtimin e artritit. Këto efekta anti-inflamatore të këti ushqimi, gjithashtu në dimon edhe në sëmundit të tjera si diabeti. Qepët një si një mënyrë mirë dhe për të liruar sinuset të blokuara, apo ndjirën e toksinave kësinave jashtë trupit. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyra to. Faleminderit që e pat video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit!